Kanë kaluar 15 muaj nga krimi shumë i rëndë shtetëror, i rëmbimit terrorist të presidentit të Partisë së Lirisë dhe ish presidentit të Republikës, Zotit Ilir Meta, dhe drejtësia vijon të heshtë. Asnjë hetim administrativ, asnjë hetim gjyqësor, asnjë përgjegjës për këtë akt shumë të rëndë kriminal të paprecedent në historinë e një shteti të së drejtës, por krejt normal në narkoshtetin mafios të Edi Ramës, ku rëmbimet jo vetëm të liderëve të opozitës dhe kundërshtarëve të regjimit, por edhe të qytetarëve, të biznesmenëve dhe së fundmi edhe të miturve, janë kthyer në një manual pune për organizatën kriminale që ka marrë peng të gjithë shtetin. Krimi shtetëror i rëmbimit të ish presidentit të Republikës, Zotit Ilir Meta, edhe pas 15 muajsh, vazhdon të mbetet qëllimisht i pasbardur, sepse zbardhja e tij do të konfirmonte dhe ekspozonte të vërtetën e tmerrshme se institucionet e ngarkuara me zbatimin e ligjit, në diktatin e krimit dhe karteleve të drogës, janë shndruar në një bandë mafioze që ka kriminalizuar të gjithë shtetin, që vepron për llogari të kreut të organizatës dhe interesave të tij mafioze. Siç mund ta shihni edhe në ekranin tuaj, krimi shtetëror i rëmbimit mafios të Zotit Meta është konfirmuar edhe nga vetë gjykata e posaçme, që ka pranuar zyrtarisht se ajo çfarë ndodhi mesditën e 21 tetorit 2024 në kryqëzimin pranë Casa Italia në Tiranë, pikërisht në orën 12:18 ishte një rëmbim. Vendimi i gjykatës fakton e zeza mbi të bardhë se Zoti Meta u njoh me ekzekutimin e masës arrest në burg nga oficerët e policisë gjyqësore vetëm në ora 14:16, pra 2 orë pasi ishte rrëmbyer me dhunë në mes të rrugës. Pra për 2 orë të plota, presidenti i Partisë së Lirisë, thot gjykata, ishte i rrëmbyer, i marrë peng nga bandit të armatosur dhe të maskuar, pa asnjë bazë ligjore, pa vendim gjykate, pa u njohur me të drejtat që i takonin sipas kushtetutës dhe konventës europiane për të drejtat e njerëzit, dhe as me bazën ligjore të ndalimit, sigurisht edhe pa i dhënë e drejta të kontaktonte avokatin e tij. Bandit me maska, të armatosur rënd, pa dokumente identifikimi, pa uniforma policie, pa mjet policia. Një rëmbim i pastër mafios, i kryer në mes të ditës në sy të 10 qytetarëve dhe kalimtarëve të rastit. Banditët me maska, siç është e njohur botërisht, e tërhoqën zvarr me dhunë Zotin Meta dhe e futën në një automjet privat që gjithashtu nuk kishte asnjë shenjë dalluese se i përkiste policisë së shtetit. Krejt ndryshe, edhe nga e njëjta bandë mafioze, që rrëmbeu Geron Meçen dhe Daniel Shimën, ku siç është faktuar, kriminalët e Edi Ramës ishin kujdesur të maskoheshin me uniforma që mbanin logon e policisë së shtetit apo byros kombëtare të hetimit. Shumë i rëndë dhe nuk duhet neglizhuar kurrësi është konstatimi zyrtar i avokatit të popullit, që gjatë hetimit të kryer lidhur me mënyrën e ndalimit të Zotit Meta, zbuloi të vërtetën tronditëse të zhdukjes së provave. Nuk ka asnjë dokument procedural, nuk ka asnjë provë institucionale për atë që ndodhi në 21 tetor të vitit 2024 në ora 12:18, siç faktoi edhe vendimi i gjykatës në momentin kur Zoti Meta u rrëmbye forcërisht nga banditët e Edi Ramës.
Në të kundërt, do të ekzistonte qoftë edhe një dokument shtetëror apo një proces verbal zyrtar për ndalimin dhe shoqërimin e tij në ambientet e komisariatit. Por prova nuk ka, sepse nëse do të kishte, ato do të faktonin zyrtarisht krimin shumë të rëndë shtetëror që u krye me porosi dhe për llogari të kreut të organizatës. Si të mos mjaftonte kjo, bashkë me zotin Meta, po atë ditë u rrëmbye dhe u mbajt peng, duke ju privuar liria për më shumë se 3 orë edhe drejtuesi i automjetit me të cilin udhëtonte zoti Meta, zoti Artemis Peca, ndaj të cilit nuk ekzistonte asnjë urdhër ndalimi. Një tjetër krim i rëndë shtetëror i cili gjithashtu nuk është hetuar kur. Fakti që SPAK nuk e hetoi kur kallëzimin e bërë në datën 6 dhjetor 2024 nga Partia e Lirisë ndaj banditëve që kryen rrëmbimin e zotit Meta, fakti që prokurori Arben Kraja e cilësoi si të rregullt dhe të ligjshëm këtë akt kriminal para gjykatës në seancën për masën e sigurisë të datës 23 tetor 2024, fakti që SPAK qëllimisht në kundërshtim me vendimin e gjykatës e shmangu vetëm pra Byron Kombëtare të Hetimit nga operacioni kriminal për rrëmbimin e zotit Meta, konfirmon bashkëfajësimin e këtij institucioni, gjithashtu edhe faktin se ky institucion funksionon në ndikimin politik të urdhrave mafios të Edi Ramës. Është e qartë pra si drita e diellit që ky rrëmbim i mirë planifikuar prekosh nga organizata kriminale vendase dhe mafia ndërkombëtare e përfaqësuar nga George Soros u krye me urdhër të Edi Ramës dhe u ekzekutua nga grupi i gatshëm i banditëve të organizatës të specializuar për të tilla aksione kriminale por rrëmbim personi që ishin gati në 21 tetor edhe për një skenar të mundshëm gjakderdi. Në 21 tetor 2024, në ora 12:18, nuk ka ndodhur një arrestim, por një krim i pastër shtetëror. Në Shqipëri, presidenti i Partisë së Lirisë, ish president i Republikës, u rrëmbye si në filmat mafios. Edhe pse këto prova i ka dhe i konfirmon edhe gjykata, SPAK dhe policia gjyqësore tregohet që zoti Meta për më shumë se 2 orë ka qenë i marr peng nga narko banditët e Edi Ramës. I rëndë dhe kriminal është gjithashtu fakti se narko drejtori i policisë, Qiraku i Ergys Agasit, Ilir Proda, mbi cilin rrendojnë shumë zullume dhe krime të tjera, vazhdon të mashtrojë publikisht institucionet shtetërore me pretendimin kriminal se ky operacion u zhvillua në rregull. Mjafton ky mashtrim i tij publik që ky narkodrejtor vagabond të arrestohej në flagrancë pa harruar se kur nuk do t'i shpëtojë jo vetëm këtë krimi, por gjitha krimet e tjera për cilat ai është përgjegjës. Përse duhet të rrëmbehej, siç thot gjykata, në mes të autostradës, përmes një inskenimi që zgjati minuta të tëra, presidenti i Partisë së Lirisë, kreu i forcës së tretë politike në vend, lideri i forcës së dytë opozitare, ish presidenti i Republikës që në momentin e rrëmbimit gëzonte mbrojtje të veçantë nga Garda e Republikës. Është e qartë që ai u rrëmbye për të rrëmbyer zgjedhjet e 11 majit, për të terrorizuar Partinë e Lirisë, opozitën dhe të gjithë kundërshtarët e regjimit. Zoti Meta u rrëmbye dhe vijon të mbahet në izolim ekstrem nga tmerri që Edi Rama ka nga personaliteti i zotit Meta, nga fuqia e tij elektorale, nga të vërtetat
që ai thot dhe denoncon çdo ditë nga delegjitimi që ai i ka bërë të gjithë mekanizmit mafios të kapjes së drejtësisë të re që tani më e kthyer në rama form, shërben jo vetëm si pateric për mbajtje në këmbë të narkoregjimit, por edhe si një armë për të vrarë pluralizmin politik. Standardet e rëmbimit të zotit Meta janë të njëjta edhe me standardet e hetimit ndaj tij, e sidomos të paraburgimit, ku zoti Meta sot ndodhet në kushtet e një izolimi ekstrem në shkelje flagrante të ligjeve, të kushtetutës e të konventës europiane për të drejtat e njeriut, në masa të kundralishme, duke ju pamundësuar, jo vetëm e drejta për të takuar me drejtuesit, antarët dhe simpatizantët e tij, por edhe e drejta për të komunikuar me media. Madje, duke ju kufizuar e drejta edhe për të dalë në hajrim në vetëm një herë në ditë, ku ndërkohë të gjithë të paraburgosurit e tjerë dalin në hajrim 2 herë në ditë, e kjo vetëm për gjoja fajin, sepse nëpërmjet telefonit tim të ligjshëm, rreth një vit më parë, ai ju përgjigj disa pyetjeve të gazetares Beti Njuma. Përse u krye ky rëmbim? Në 21 tetor të vitit 2024, i cili objektivisht kishte zero shkaqe të ligjshme, sepse zoti Meta nuk po dilte nga Shqipëria, por po kthehej nga Kosova dhe po hynte në Tiranë, ku kishte njoftuar pas disa minutash një konferencë shtypi live me të gjithë gazetarët. Kjo vërteton edhe një herë se ky rëmbim kriminal nuk është asgjë tjetër veçse një akt shumë i rëndë për një shtet të së drejtës i pakrahasueshëm edhe me atë që ndodh në vendet diktatoriale apo regjimet autokratike. As regjimet më autoritare nuk i ka lejuar vetes të tilla akte kriminale. As regjimi i Vladimir Putinit, ju lutem regjis planet, nuk e ka arrestuar, mund ta shihni, Aleksej Navalnin në mënyrë kaq brutale, kaq barbare dhe kaq mafioze. Përkundrazi, siç mund ta konstatojmë lehtësisht, Удачи, Алексей! kushdo, Navalni është ndaluar me forca të rregullta policie, të identifikuara, që i paraqiten atij një urdhër ndalimi, i lejuan të drejtën të prononcohej për mediat, të takojë me bashkëshorten dhe u shoqërua pa dhunë, pa u tërhequr zvarr, pra formalisht me procedura të rregullta ligjore. Se kush e rëmbeu Geron Meçen dhe Daniel Shimen, të gjithë shqiptarët e dinë. Por përpjekja për të mbuluar dhe për të kaluar në heshtje rëmbimin mafios të ish presidentit të Republikës Ilir Meta nuk mund të ndodhë dhe nuk mund të amnistohet kurrë. Zbardhja zyrtarisht e emrave të bandës kriminale që rëmbeu zotin Meta është një përgjegjësi që rëndon aktualisht mbi drejtësinë, që as mund të hesht dhe as mund të mbuloj dot këtë krim të tmerrshëm shtetëror. Partia e Lirisë i bën thirrje Spakut të hetoj dhe të zbardh me njëherë të gjithë çetën kriminale që rëmbeu dhe mbajti peng për më shumë se 2 orë presidentin Meta, një fakt i provuar tani më edhe me vendim gjykate. Çdo ditë heshtje është një akt akuz ndaj Spakut. Çdo ditë pas bardhje e kthen drejtësi në bashkëautorë të këtij krimi shtetëror. Nënvizoj se ky krim shtetëror i rëmbimit, jo vetëm të liderëve të opozitës dhe kundërshtarëve të regjimit, por edhe të qytetarëve, të biznesmenëve dhe sfundmi edhe të miturve, siç e pan të gjithë shqiptarët në protestën madhështore të 24 janarit, tani më janë kthyer në manual pune për organizatën kriminale që ka marrë peng të gjithë shtetin. Të gjithë shqiptarët e pan, ja ku janë sërish pamjet, se si narkopolic, me kapuça të zi, pa dokument identifikimi, rëmbyen pa asnjë shkak, një të mitur 10 vjeçar dhe e burgosën. Pse ai ndodhej në atë moment në protestën që po zhvillohej
para kuvendit të Shqipërisë. Një ngjarje kjo, pra arestimi i një të mituri, është një ngjarje shumë e rëndë, për cilën ende sot nuk ka asnjë fajtor dhe nuk ka asnjë të dënuar. Ndaj shporja një orë më parë e këtij narko-regjimi mafios të kalbur është më shumë se kur një emergjencë kombëtare që i fton të gjithë shqiptarët e lirë, të ndershëm dhe patriot të ngrihen në këmbë dhe të përshkallëzojnë aksionin e tyre për shëndjen një orë më parë të kësaj klike mafioze që jo vetëm u grabit taksat, por edhe i rëmben qytetarët fizikisht. Fundi i këtij regjimi është më pranë se kur. Faleminderit.